hap WhatsAppin, të nisa dy foto që më mbërrite në këto momente, le të shikoj nëna me kujdes, po, këto dy foto, do shta vetëm të lutem pjesën e fityrës mund t'i tregosh nënës, vetëm pjesën e fityrës mund t'i tregosh nënës, zmado e foton, po. Besoj më mirë kupton për këtë pjesë, ti shikoj me vëmendje pjesën e fityrës, po, po, me të merim. Maradona. A është Maradona? Maradona. Maradona, është Maradona. Është Maradona. Maradona, odeta Maradona. Është Maradona. Këtë kemë në odial, Maradona, odeta Maradona. Atere, do lidhem direkt me personi po, që më nisi këto foto. Po, djalin tim që në këmë. Atere, të lutem, kjo është Maradona. Po. Sepse nëse Maradona, është Maradona, Maradona, foto që sa po pe në të momente që sa më mbërriti në celular, bie poshtë Greqia. Është këtu në Shqipëri. Shikoj me vëmendje, është Maradona? Ky është Maradona, odeta. Është Maradona. Atëherë do ta marr direkt personin që më solli këtë informacion, e falenderoj nga zemra. Do ta marr në këtë momente. Ku di un? Jo, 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 jo. Është Maradona apo jo? Jo, jo. Dalë më jo, odeta, nuk më duket nga fytyra jo. Shikoj me vëmendje, prandaj të thash. Ka ndonjë fotografi tjetër? Jo, këto dy foto më kanë ardhur. Alo, përshëndetje. Jo, nuk është Maradona. Jo. Të falenderoj nga zemra që sapo nisë dy foto ku dyshohet se mund të jetë Maradona Ibrahimi. Nuk e di, për zotën, nuk e di, as unë kam pa, më ka rastisë që disa herë kam shku në desh, so nuk e të ndesh. Pra, ju këto foto i keni realizuar në qytetin e Lezhës? Po, në qytet Lezhë, mund të jenë para një javet, maksimum. Për para një javet? Unë kam star. Po, ka të shta rase si shkojnë lejshë, shafe, takoj rrugës, në kjo mitë disë qytetit. Herë një vend, herë një vend tjetër, po mena për mena qytetit lejshë. Ndërko? Lejshë nuk është qyteti malë. E qartë. Se... Pra, ky person, që ne nuk da bëjmë publik, nuk di bëjmë publike fotot, të një personi i cili ndodhet në qytetin e Lezhës, po. Atere, po. E kam dhe nënën në lidhje zonjë, kështu që të lutem mos ma mbyll telefonin. Atëre, zonja Marie, është Maradona apo jo? Po. Zonja Marie, më dëgjon? Në ato foto që tërgoj kolegu, është djali juaj? Po. është Maradona? Nuk. Po s'koj di unë si Maradona më duket, më ngjen me Maradonën, më ngjen me Maradonën, se kalën mjekër e kalën ashtu e, po, pra, më ngjen me Maradonën. Edhe unë po e shikoj me vëmendje foto, ndoshta kanë gjashmëri. Më ngjen me Maradonën. Por ende nuk di, nuk dim të themi... Po ja ti që si e dalon ti. Më mirë se ju, kush mund ta njohë Maradonën? Kam përshtypjen që nuk mund të jetë Maradona. Odeta, nëse më lejon të plasma... Po, pa tjetër, pa tjetër, Piro, ju e keni marrë një intervjist Maradonën. Jeni nga qyteti Gjirokastër, se njini këtë të rikë, shu që jep dhe ti përshtypjen të ndë. Po, po, e pra, unë dalimin e bëjtë e kë pjesa balore, pjesa frontale e fytyrës. Dhe nuk më duhet këtë qoftë edhe nga forme hundës, po, të pak të në raport me fotografin që juve po, sa po publikuat, po. Qofte edhe nga flokët, diçka, zotria në fjalë që është në të fotografi, në këtë foto, që, po, ka deformime në fytyrë në raport me fotografinë e Maradonës. Ndërkohë gjithsesi u lutam falenderoj zonjën e cila na i dërgoi këtë foto, zonjën të falenderoj që në kohë reale na dërgove këto foto. Të falenderoj zonjën. E qartë. E qartë. Të falenderoj. E qartë. Të falenderoj. Të falenderoj për fotot që na dërgove. Gjithsesi. Gjithsesi, zonja Marie, ndërkohë kolegja ime Elda Lamja politet në këtë momente me policinë e Lezhës për ta verifikuar këtë informacion. Pra, kemi të bëjmë me Maradona Ibrahimin apo me një tjetër? Falenderit, ai ka. Po, ka tatuazhe që identifikojnë. Po, duke tatuazhe që ka si. Ndërkohë në foto nuk dallohet pjesa e dorës te tatuazhi. Ka dhe një në plëmë që shanë policët.